Haide, da, și că e de ledră. Ia, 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 vetëm këtu, po të shifni, janë gjithë mandat pagese për certifikim në banesës. I pare e aplikim ka fillu që në 2004. Dhe sot, pra, që jemi në 2023, po bo 20 vjetë, kjo pronë, kjo banesë nuk certifikohet. A mund da imaginoni se si është e mundme që një banesë për 20 vjetë nuk certifikohet? Dhe shë janë gjithë mandat pagese. Që për këto, janë der leka. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Janë këtë mandatet që janë bo për pagesat për të certifiku kjo banes. Dhe akoma dhe sot, mas 20 vjeç, kjo banes nuk është certifiku me. Kur, tokën e kam me certifikat me pronësi, të ndërtu me të bleme, me fjallë, dhe të është 6 mandatet, rinë nga 20 vjet në dosje dhe nuk i jepet as i përgjigje. Se ku, ja, dhe certifikata e pronësisë tokës, nuk bëhet certifikimi banes. Prandaj, i themi dhe herë, i bëj thirrje zonjës Bici, nëse do ketë pak gjak dhe do ketë një zhillik, i lutëm, si që i thash dhe pak më parë, për 5 ditë deri të martën e kemi afatin e përgjigjes asaj, që të vjeri të vejë njerëzit në levizje, të morit të hapin dosjet, se mund i kenë kalu nga 30 herë në përdur dhe i fusin në për sirtarë dhe nuk i prekin mo, për na urgentisht të vjeri të vejë njerëzit në levizje dhe të na japi përgjigjen deri ditën e martë. Në të kundër thash do përshkallëzohet protesta sa punojtët e hipotekës nuk do kenë fatin të vinë mo në punë, se ne do të bllokojmë hipotekën. Ju faleminderit medjave, për gjithë sakrificën që boni, kjo ishte thirrje ime dhe thash nuk do ketë kthim mrapa në protestën tonë. Sepse kemi arrit kthehemi në pikën 0 si para 6 muajsh. Kur do të bani protestën e radhës? Protesta e radhës do vazhdojë nesër me bllokimin e rrugës. Nuk do të rrihemi nga protestat. Protestat do të jenë të përditshme. Do vijnë sërish nesër. Po po, protestat janë të përditshme deri në zgjidhjen e problemeve tona, se ne këto kujtun se ne i lam heshje, nuk i lam heshje se e bëshim i herë mja, po duke qenë se këto nuk janë me mish dhe me gjak në trup, atëherë ne jemi detyru, protestën do vazhdojmë çdo ditë në orën 10 ke kryqëzimi i lagnës Bërdull. Ju faleminderit juve medjeve për panin tuaj dhe që na i boni publike të paktën të lajme dhe këto hallet tona që ta mori vesh i gjithë populli se çfarë bëhet me padrejtësitë tona. Në protestën e djeshme, ju akuzuat kryeministrin, ministrin e linjës Zënën Balluku, por edhe drejtorin e RSH-s për mos reagim prej 6 muajsh. Keni një tjetër thirrje për ta sot? Kam thirrja ime është e pandalshme. I kam thonë që ditën e parë dhe sot që shku po plotmushën 6 muaj. I bëj thirrje urgjentisht duhet vinë të ulen negociata me ne banorët e Bërdull, se po nuk ulen negociata dhe për të vendosur drejtësinë siç është ligji, këto nuk do të zhvillojnë rrugën Bërdull. Nuk do të zhvillojnë. Ja kam thonë ditën e parë dhe po ja themi ja përsëris prap që do ketë fatin e kalas Shkodrës. Nështë i duke që di, por durimi jonë, po sot shdo dit, dhe sa ne mos shkëm në aktet e vetë flimit, ose që farë do të mori kjo aktiv vetë flimit me vete, këto duhet të ullën në negociata edhe për vlerën e pronës, se nuk mund të jepet 1 meter tokë me 4 euro. Unë nuk e di, thash, sepse çmimi i fundit, jo kam thonë dhe herë, është 52 euro i shitëm para 3 muajsh në njësinë administrative për Bërdull. Kështu që edhe ministri i linjës, edhe zoti kryeministër, urgjentisht duhet mbledhen kabinet qeveritar dhe duhet të ngrihen dhe të vendosin drejtësinë mbi këto banorë, mbi pronat tona, se thash, vetë faktet tregojnë që zona e Bërdullit nuk është tok arë. Është zonë industriale, por e pa shpalur, e majnë në rëgosë, se dalin vetë faktet nga çmimi që ka trulli. Trulli është 51.000 lek metri katëror, ndërsa toka del 4 euro, imaginoni. Pra 50 euro trulli, 4 euro toka. Pra ne nuk jemi aq të pa ditur, pa informuar, që ti kuptojmë gjonat shumë mirë, se si luhën në rëgosë gjithë to. Ju faleminderit juve. Një thirrje kisha. Direkt për presidentin e Republikës. Si babaj kombit, si njëri i dijes,
si doktor i përsosur, të vejnë dispozicion të gjithë levat e shtetit dhe të marrin masa sa më shpejta për rastin ton zgjidhjen e problemeve. Ju të faleminderit shumë. As të pyet kush të Keni ndjekur këtë protest, nderuar shikues, dhe pronë anoncimin